Mbi 24.000 dosje mbeten në pritje për të shqyrtuar në gjykatën e lartë që në 3 vitet e fundit ka shqyrtuar thuajse po aq, bëri me dije kryetari Sokol Sadushi. Vetëm në harkun e 3 vjetëri më këmbje, numri prej 24.688 vendimesh ka të kaluar backlogun, që rezulton i ulur ndjeshëm në 24.120 çështje. Më problematike mbetet periudha e viteve 2016, 2017 dhe 2018 që kanë edhe fluks të dosjeve, e sipas për llogaritjeve do të duhet rreth 2 vite që të gjitha çështjet e prapambetura të marrin zgjidhje, tashmë që gjykata e lartë ka 18 anëtar. Unë premtoj dhe shpresoj një pyetëçar. Dhe ju thash, ne kemi pengesën më të madhe vitin 2017 dhe 2018, se kanë një numër shumë të lartë të çështjeve të depozituara. Dhe prandaj nuk po dalim dot nga këto 2 vite. Duke cilësuar vonesa dhe të përruara si të pajustifikueshme, Sadushi pranoi se drejtësia është në shkelje. Vetë gjykata e Strasburgut e pranon faktin situatës si ndodhet Shqipëria, ashtu si nuk mund të pranoj faktin që çështjet e gjykohen këtu apo parajsë. Në këtë aspekt, ne jemi borxhi ndaj qytetarëve që nuk arrin dot të evadojnë të gjitha brenda 2 viteve. Është tërësisht e pamundur. Nuk ka mundësi që gjykata e lartë 24.000 çështje që ne kemi arritur sot në teror, të shqyrtojnë në gjykatë. Theksoi se çështjet me ndikim publik shqyrtohen me prioritet, ndërsa garantoi drejtësi. Çështjet me interes publik kanë përparësinë e tyre. Dhe natyrisht ato janë të vlerësueshme nga gjyqtari vetor dhe nga trupi gjyqësor të kafshë. Por vendosni një balancë midis sasisë dhe cilësisë së prioritet. Ne do të fillojmë kryesisht të shkojmë te cilësia në mënyrë të drejtpërdrejt, por kjo do të shkojë në kurrizje të sasisë. Dhe qytetarët e vitit 2016 do presin. Kreu i gjykatës së lartë tha se mënyra se si paraqiten rekurset tregon nivel të ulët profesional të përfaqësimit përpara drejtësisë. Është e papranueshme për ata që prezumohet se kanë njohuri për ligjin të vijojnë të paraqisin rekurse haptazi të papazura. Duhet kuptohet qartë se përfundimi që nxjerr gjykata e lartë për një rekurs haptazi të papazur nuk ka ndonjë dallim nga rasti kur evidentohet kryerja e një veprimi abuziv nga avokati apo përfaqësuesi i shtetit, të cilët nuk mund dhe nuk duhet lënë pa u ndëshkuar, si nga dhoma kombëtare e avokatisë, ashtu edhe nga avokatura e përgjithshme e shtetit. Për vitin 2023, gjykata e lartë ka dhënë 7.848 vendime gjyqësore dhe ka regjistruar 1.846 çështje të tjera.